Domethënë kur kam shkuar në vitin 2001 përfaqësoja Shqipërinë në Eurovisionin për të rinj, unë kam patur një staf të tërë që më prisnin aty, bodyguardët e mi, makinën time, domethënë një jetë filmi. Do kalon edhe ajo fish. Një jetë filmi e përjetuar për 2 javë dhe thoja pse ja kam arritur unë të jetoj kështu, duke menduar që unë isha thjesht një student që jetoja në qytet studentin konvikt me burr shtetërore atëre, sepse jam munduar që të mësoj duke mësuar sa më shumë për vete, nuk e dija që kishte edhe këto benefitet të paguante shteti bursa apo gjysmë bursa. Kështu që kam jetuar midis ëndrrës dhe realitetit, po e jetuar, jo iluzion. Ishte e prekshme dhe e kam prekur gjën e bukur në këtë jetë. Kuptoj. Po ajo si ndjesi si ka qenë se në vitin 2001 po flas, se sa po e the edhe si shembull. Si ka qenë ndjesi që ti kishe gjitha gati kështu? Si e ndjeje ti? Aty kam parë gjën më të bukur që kam patur ke vetja, që mua nuk më pëlqente të kisha vëmendje, apo të ushtroja autoritet mbi personat që më rrethonin. Unë trajtoja, po nuk më pëlqen. Nuk më pëlqen të jepja urdhra, sepse mendoj që kur ke një staf pune, mendoj që secili e di atë detyrën që duhet të bëj. Dhe nuk më pëlqen ai momenti që ta afrosh ke makina dhe të ta hap dikush tjetër derën e makinës. Sepse më duket sikur në fakt ajo është puna Në fakt ajo është puna e personit, ai e ka marrë përsipër këtë detyrë për ta bërë dhe e ka bërë. Po duke ndenjur, duke ushqyer bashk, duke ndarë mendime bashk apo momente të bukura bashk, nuk më pëlqen ai veprim që dikush, ai shoku im apo ai afërmi im, apo ai njeriu që më ka respektuar të më bënte këtë veprim, se në fund Zoti më ka dhënë dorën dhe unë di ta hap derën e makinës. I kam kaluar dhe këto etapa dhe thosha pse sa dikush shkon e fundit më ka thonë vërtet ka që njeri i mirë je ti, sepse unë kam gjithë kohë vite që ti jetoj, po mendova që ti bën kështu. I thashëm po tash ti kurse ke gjetur ti, s'ta them dot unë. Kështu që janë ca gjëra që lindin me njeriu. Sekondër janë ca gjëra që ne themi kam zgjedhur, jo nuk kam zgjedhur. Njeriu lind i mirë, des i mirë, lind negativ, des. Unë dhe brenda meje në momente të vështira të jetës time, gjithmonë mendimet i kam patur rreth Aurelit, mos cënoj as babain, as nënën, as njerëzit që më rrethojnë, sepse në fundit thash edhe një herë, kjo është diferenca e një njeriu emotiv që është artisti, se artisti këtu bën diferencën nga një njeri normal, një artisti ndikohet shumë nga emocionet, zhvillohet nga emocionet, është emotiv, domethënë sa të mendohet një njeri që është i qetë, artisti ka vrapuar edhe e ka nxjerrë të mirën apo të keqen nëpërmjet fjalës.